Jemi rikthyer në studio dhe ashtu siç premtuam, por edhe në të njëjtën kohë ju arritët ta shikonit me anë të disa pamje, do të flasim për art dhe kulturë, do flasim për teatr, për një shfaqje që rikthehet dhe do të jetë aty për të gjithë audiencën, për të gjithë ata që duan të shikojnë shfaqje dhe në këtë rast komedi që duket sikur do na japin një farë reflektimi ndryshe, sepse bëhet fjalë për tre mikesha që do bëjnë një ngjitje në mal, por rezulton që të jetë një ngjitje drejt jetës së tyre. Megjithatë, un për më shumë detaje kam regjisorin e kësaj shfaqje, Rozi Kostani, mirëmëngjes dhe mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Shumë kënaqësi që je këtu për të diskutuar për këtë shfaqje që është përqafuar që herën e parë dhe vjen sërish në skenë. Rikthehet kjo shfaqje. Si erdhi ideja për ta rikthyer? Rikthehet hap pas hapi. Është nevojë për neve që të rikthejmë shfaqjet sepse jeta e tyre duhet të zgjasë më shumë. Fatkeqësisht shfaqjet e kanë rrugtimin e dobët, e kanë për shkak të sallave, për shkak të vendeve ku ne mund t'i japim dhe nuk mund t'i japim. Dhe me qënë se amfiteatri dhe mundem këtu të falenderoj dhe drejtorin e APR-s, Meridian Ramçaj, që na e hapi derën dhe ishte i gatshëm që ne të vinim shfaqje në amfiteatr, aty ku ka lindur në fakt teatri, në amfiteatr. Dhe është marrëdhënia më e bukur që mund të kesh me natyrën edhe pastaj me publikun. Aty ka lindur teatri, në fakt për mësuar që një pjesë të mirë të shfaqjeve të shikojmë në teatr diku tjetër. Në sallat të mbyllura. Pikërisht, si është ky ndryshimi? A ndihet edhe nga ata që vinë të shikojnë? Po sigurisht, sigurisht, është marrëdhënie vertikale, domethënë ti përçon energji dhe val jo vetëm në formë horizontale, por edhe vertikale, dhe kështu që të jep një ndjesi të jashtëzakonshme. Amfiteatri gjithmonë ka magjinë, mund të them, të dyfisht, më shumë se sa sallat e mbyllura. Duke qenë se është në një ambient jashtë, a ka probleme teknike për shembull të mikrofonit, sa e vështirë është edhe për ju në fakt? Po, mikrofonimi është gjëja më e vështirë që duhet të mos humbasi asgjë, sepse ne jemi teatri i fjalës dhe fjala duhet shkojë te spektatori, sepse nëpërmjet fjalës ne japim mesazhe shumë të rëndësishme dhe kjo vepër përmban mesazhe të jashtëzakonshme. Pastaj është ndriçimi. Pastaj janë efektet të tjera, që unë kam edhe një efekt special aty, kështu që jemi drejt përfundimit dhe besoj që do bëjmë maksimumin për ta arritur. Zhvillimi i teknologjisë e dëmton apo e zhvillon teatrin? E dëmton nga një ran, sepse njerëzit futen te kutia e vogël, te ky boks i vogël, por në fakt edhe mund t'i japi një njohje më të gjerë, pra është e dyanshme, nuk mundet të thuash që është e njëanshme. Pra edhe e dëmton, po edhe i jep mundësi për t'u shpërfaqur, se nëpërmjet këtij informacioni që qarkullon shumë me mira, me miliona, ashtu siç po flisje ti më përpara për Facebookun si lindje e kështu, pra ka një shpërndarje shumë të madhe informacioni. Dhe njerëzit kanë mundësi të ta kuptojnë kur po ndodh kjo shfaqje, edhe ku është, si është, kemi shumë njerëz të interesuar, kemi shumë njerëz që po e përqafojnë të idenë amfiteatrit, edhe me zorë po presin të vinë. Unë kam përshtypjen se nga të gjitha njoftimet e kanë marrë vesh edhe ata se kur dhe në çfarë do të jetë, por për ta theksuar dhe për t'ju rikujtuar të gjithëve, do të jetë me ditën e shtunë dhe ditën e diel, në orën të diel, në orën 20 tek amfiteatri dhe duhet të rezervoni numrin tuaj në numrin 069 27 97 001 që ta bëjmë të mundur që t'jeni gjithë në këtë magji mes tre aktoresh të mrekullueshme. Këtu kemi të bëjmë me Olta Dakun e magjishme, me Luiza Gjuvanin e mrekullueshme dhe me Anila Bishën po ashtu e mrekullueshme. Janë tre aktore, tre shoqe, të cilat ngjiten në mal, po ai mal i zbën të zbërthejnë komplet jetën e tyre. Por qëllimi për të ngjitur në këtë mal në fakt është humbja e shoqes tyre të katërt nga një smundje terminale e cila është Rebeka. Për ta zbuluar më tej gjithë magji, unë kam futur edhe personazhin e Rebekës, por vjen ndryshe. Vjen ndryshe dhe unë ju ftoj ta shikoni për të zbuluar vetveten në këtë komedi. Pra këtu trajtohen tema vetmja, një ndër temat më të forta, edhe bullizimi është nevoja për të pasur një partner,
janë temat të cilat ne hasim çdo ditë dhe na prekin në qoftë në karrierën tonë apo dhe në përditshmërinë tonë. Unë do doja të pyesja përse keni zgjedhur pikërisht të vepër, sepse me sa duket ka qenë një goditje, duke qenë se edhe për rikthehet dhe është kërkuar. A është përshtatur shumë edhe me realitetin shqiptar? Po, është totalisht e përshtatshme, se flet për ka pikpyetje ekzistencialiste këtu. Që në çastin kur ti mendon që kthen kokën mbrapa dhe thua ç'ishte gjithë ky rrugtim që kam bërë, pse dhe qysh shkuan gjërat kështu? Është një analizë jete dhe besoj çdo njeri e bën këtë, por mënyra se si është trajtuar, pra të mos e rëndosh qenien, por të bësh, ta bësh të reflektojë dhe të dali në disa konkluzione nëpërmjet natyrshmërisë së bërit ky lloj hulumtimi i brendshëm, nëpërmjet këtyre tre shoqeve të cilat herë kanë përplasje, herë kanë miratimet njëra tjetrës, sepse Anila për shembull është e komunitetit LGBT, personazhi Anilës, dhe kështu që kemi ngjyra, ndërsa personazhi i Luizës që është Pola është obeze. Pra kemi miks karakterësh të cilat ne këtu i ngjem shumë natyrshëm. Do doja të pyesja njëkohësisht edhe për përkthimin e veprës në Shqip. A ka pasur vështirësi ose çfarë ju ka bërë juve më shumë përshtypje? Ka pasur ndryshime? Në fakt përkthimin e ka bërë Artur Lena, është në bashkëpunëtor im i hershëm, dhe ai më ka nxitur me këtë vepër, se unë po kërkoja një vepër me femra, dhe që kur e lexova momentin e parë ishte thash po këtë e dua. Sigurisht bëjmë ndryshime, se regjizori do të thotë diçka tjetër për atë vend që i përshtatet etj. Për shembull, një ndër operacionet që kam bërë në vepër është momenti kur dy shoqet e tjera, Monika që luhet nga Olta Daku dhe Anila Bisha Sofia, marrin vesh për Polën, e cila luhet nga Luiza Giovanni, që do të kryej vetvrasje. Dhe këtu është ngjarja kryesore. Unë e kam mbështjellur me këtë të gjithë veprën, sepse unë mendoj që nuk mund të flej askush nëse merr vesh që dikush do vras veten. Pra nuk ka gjumë, nuk mund. Mesazhe të fuqishme dhe reflektime. Po, reflektime të fuqishme dhe të dyja shoqet bëhen bashk për ta shpëtuar shoqen e tyre, për ta mbrojtur, dhe pastaj ajo argumenton pasi zbulohet që e kanë lexuar ditarin e saj, fillon të argumentohet pse nuk do më të jetoj dhe pse do të jetë me Rebekën që ka ikur tej. Ju që në momentin e parë që përmendet aktoret janë zonja të teatrit, aktoret të jashtëzakonshme që ne kemi parë për vite më radh. A ishte e vështirë ti bëje të treja bashkë apo nuk ka qenë nevoja për t'i bindur shumë edhe për t'i mbledhur së bashku? Jo, nuk është e vështirë. E di pse nuk është e vështirë, se ky profesion e jon ka nevojë vetëm për pak miklim. Pra, nëse vepra ta dhuron këtë roli, është rol miklues, pra ti ke çfarë flet me atë rol. Nuk është e vështirë ta pranosh rolin, përkundrazi, pranohet me dashuri. Dhe një përzgjedhje kam përshtypjen e përqafuar nga të gjithë ata që e kanë parë dhe jam e sigurt që ata që nuk e kanë parë ende mezi presin ta shohin këtë treshe fantastike bashkë me ju, duke qenë se keni qenë si regjisore. Doja të di edhe ku qëndron humori në këtë rast, sepse është një komedi, por në të njëjtën kohë ka mesazhe të fuqishme. Humori qëndron nga mënyra se si këto goca e përftojnë, e marrin ngjarjen, dhe se si kanë kënd vështrime të ndryshme për fenomene sociale të ndryshme. Dhe këtu fillon përplasja dhe ndodh komedia. Pra komedia është e situatës, dhe vërtet të përfshin brënda situatës, edhe e qeshura jote është sepse ke nevojë të kuptosh se si do procedojë tëra kjo, dhe të rëmben brënda. Dhe është gjëja më e bukur që ndodh në teatr. Domethënë kur arrin më rëmben mua që unë e kam studiuar veprën, e kam punuar për çdo batutë, për çdo presje, çdo gjë, dhe më rëmben edhe qesh unë. Jam shumë e bindur që të tjerët do kënaqen. Nuk është puna të shkrihemi e të përplasim këmbët. Le t'i bëjnë çfarë të duan, se aty është edhe është ambienti përshtatshëm. A është kjo vepër një him për gruan, për miqësinë apo për ndonjë gjë tjetër? Është për gruan, është him për gruan, është për miqësinë, për dashurinë mes gocash, sepse të them të drejtën, nga njerë ne ankohemi për liri tona se na i pengojnë meshkujt, po ne ja pengojmë njëra tjetrës. Pra,
që ne ta pranojmë, mos jemi xheloze për njëra tjetrën, po ta ndihmojmë njëra tjetrën dhe jo t'i vëmë shilmin kur e kemi, kur e pam që u rrëzua. Kjo flet për jetën, sepse kjo vepër është përkthyer në 40 shtete dhe është vendosur në 40 shtete dhe ka patur sukses dhe është vendosur edhe me meshkuj. Pra, pikërisht sepse flet për jetën në thelb të saj. Hap pas hapi, ne të gjithë kemi Everestin ton. Pra, ne kemi stacione ku duam të ndalojmë, kemi stacione ku duam të kthehemi mbrapa, kemi stacione kur ulemi aty në një shkëmb dhe qajmë fort, kemi stacione ku na vjen të ulërasim, të vërtasim, apo të këndojmë. Pra, kjo është jeta me gjitha ngjyrat e saj. Dhe një ndër thirrjet më të bukura që unë kam futur te ky momenti i komunikimit virtual që kam me Rebekën, me valët, me prezencën e saj, në mal, edhe yjet edhe qielli është ndryshe dhe këto goca kanë fatin ta shijojnë këtë marrëdhënie, se vërtet do t'i flasin yjeve, është që Rebeka i thot Polës të sfidoj të jetosh. Kjo është më e vështira. Sfida për të jetuar, vdekja është asgjë. A ju vjen juve keq, për shembull, që aktualisht mbështetja e vajzave ndaj vajzave, gruas ndaj gruas, mbase në momentet e caktuara mungon? A është kjo pikërisht arsyeja që ju ka ngacmuar, pavarësisht se ju e thatë që është vënë dhe është për jetën kryesisht, por që dallojmë këto... Pikërisht, unë e hapa, e cekën kryetherës që në fakt kjo është arsyeja kryesore. Unë doja gocat, ne, femrat, të bëhemi bashkë. Pra ky është një mesazh për të gjitha shoqet apo femrat në përgjithësi. Ne duhet jemi mbështetëse, mbështetëset njëra tjetrës. Ju në fillim thatë që është për Everestin dhe gjithë se cili ka në jetën e tyre. Dua të di, për një regjizore, cili është ai Everesti që mbase mundon më shumë për të sjellë një shfaqje në skenë? Cilat janë ato? Është më gjatë. Është më gjatë rruga se Everestit me gjithmen. Po, është rrugë e gjatë në fakt, sepse fillon me një proces për zgjedhja e veprës, është t'i lexon shumë vepra, dhe unë për shembull kam nevojë të ngacmohem së brendshmi, nuk mund të marr një vepër që okay, është okay, por jo, unë dua të them diçka që më prek mua. Po duke më prekur mua, pastaj i shtri tentakulat për të prekur dhe të tjerët. Analiza që i bën veprës, gjetja e veprës, dhe pastaj rrugëtimi financiar i veprës, që unë duhet të them që kjo vepër në fillimet e saj është mbështetur nga Bashkia e Tiranës, dhe pastaj është vënë në Teatrin Kombëtar Turbina, pra është një mbështetje tjetër që na ka dhënë Teatri Kombëtar Turbina. Pra ka një rrugëtim hap pas hapi të gjatë për ta realizuar, më shumë të duket sikur u fundos në një moment, nuk do ndodh, pastaj ringrihet prapë. Shpresat dhe se fundit. Duke qenë se përmendët pak edhe pjesën financiare, çfarë kushton më shumë në një shfaqje? Kushtojnë të gjitha. As të nuk mund të bëjmë këtu është bërë, dhe më kur ne e qojmë shfaqje ndiku jashtë, në një ambient të jashtëm, aty është kostoja akoma më lartë, sepse ne kemi të kjo skenë që ne do luajmë të shtunë të djelë, ne kemi kosto ndryqim foni, kurse në një teatër skenë të mbyllur ti e ke aty. Kështu që kjo është një ndër hargjet më të mdhaja. Por me gjitha të jam e sigur që do t'ja vjej. Të tortë ka qëtë mirë, vërtet, vërtet, do jetë surprizë shumë e bukur. Sezoni sa po nisë në fakt, por të doja të dija, nëse ju mund të nëzbuloni ndo një detaj, se qëfar do të ketë në vazhdim, se qëfar pritet të visë rrish, pavarësisht të gjitha këture maljeve që duhet të kaloni. Po, ne jemi mësuar, jemi alpinist, kështu që nuk bëjmë do të ndryshe, mua më pëlqen të ngjisë këtë loj mali, dhe bëjt gjdo vit edhe dyherë në vit. Por, ne kemi plane. Por nga që jetojmë Shqipërinë, kemi frikë të themi planet. Kështu që kemi plane për ta vazhduar shfaqen, por jemi në varësi të kohës, jemi në varësi të disa gjërave cilat unë nuk mundem do të t'i them tani. Ajo që po shikonim edhe në fillim, por edhe tani në LED Wall, është se ju nuk keni një regjizore tipike, që rri për shembull në karrierën e saj, edhe dirigjon. A është kjo një mënyrë mbase më e mirë për të funksionuar me gjithë grupin edhe që juve ju ka funksionuar dhe mbase e këshilloni edhe tek të tjerët?
Unë jam pedagoge në Universitet të Arteve prej 25 vitesh, kështu që unë jam mësuar shumë të bëj punë vetë, shumë gjëra vetë. Pastaj më pëlqen, sepse ashtu si që shoh unë, sa do që të them bëj ati, e ka një centimetër më fitë. është e detaj jam që pak skeptike, po... Ajo është, nuk mundem të them që kështu është më mirë apo ashtu është më keqë, se cili ka mënyrën e ti, unë kam këtë mënyrë, kam këtë loj shprehje ndaj kësaj pune, kështu shprehem, dhe nuk di të them, se cili ka mënyrën e ti, kështu që nuk mund të japë receta. Për një regjizor tek studentët, po sigurisht, unë jam goxha luftarake që ata të jenë gjithë përfshirës, ta përqafosh të tërë punën. Duke qenë se jeni edhe në kontakt të vazhdueshëm edhe me studentët, do doja të dija se si e shikoni ju të ardhmen e teatrit. A shikoni talentet të reja, të shpeshta? Po, çdo kohë ka talentet e tija. Nuk mundesh dot ti të thuash që kjo kohë kishte më shumë, kjo kohë më pak. Koha është evoluese, është ka momentet e saj të shtrira, të heshtjes e tjerë e tjerë, por nuk dua të jem nga ata që kur ishim neve kemi qenë më të mirët, ju sjeni gjë. Jo, sepse është demoralizuese, është dekurajuese, por do thoja po një element që vërej un tek të rinj, mbase nuk kanë faj sepse koha ka ndryshuar në ritmin e saj, ka një temporitëm të frikshëm, çdo gjë ecën shpejt, edhe unë shikoj, çdo të ri që vjen, ai do të bëhet që nesër, nuk pret, edhe nuk do edhe shumë vrejtje në fakt, gjë që më ka bërë shumë përshtypje, se ndihet, ndihet si i paditur, po ti në fakt je i paditur kur vjen për të mësuar diçka, pra nuk e pse ndihesh inferior, po kjo gjë, si duket e ka brezi që i merë të mirë qënë atë gjitha, kur e ke botë tje bëjë dhe unë. Pra, kjo loj barazije, kjo loj hedhje e kartës së barazis në tavolin, është pak e quditshme, me gjitha të, ajo kartë do t'i kthehet në bumerang, në fakt, dhe kanë për këtë mbjen keqë. Se vërtet e cënë koha shpejt, vërtet ka një ritëm, por ama duhet jesh me përmbajtje, jo me formë. Pra të përpiqesh të gjesh përmbajtjen tënde. Po është dhe procese gjitha, kam përshtypjen. Sigurisht. Unë ju falenderoj shumë për të gjithë bisedën. Njëkohësisht dua t'ju kujtoj edhe të gjithë atyre që duan ta shikojnë këtë shfaqje që jam e sigurt që do ta shijojnë maksimalisht. Është ditën e shtunë dhe ditën e diel keni mundësinë në orën 20 dhe duhet të rezervoni sa më parë, duke qenë se mora vesh edhe se numri ka filluar edhe tashmë të paksohet sepse kanë rezervuar në ritme të shpejta. Po, ka patur shumë ritëm dhe sidomos të dy ditën e fundit se e kanë parë që del diell, është diell. Është diell. Shumë faleminderit, ju uroj sa më shumë suksese jo vetëm në këtë shfaqje, por në të gjitha që do të pasojnë.